Rigeneroni flokët në mënyrë naturale, për mes këtyre mënyrave. Me këto mënyra mund të rigeneroni flokët në mënyrë naturale. Një rënje e vogël e flokëve çdo ditë është normale për shumë njerëz, veçanërisht për ata që kanë pasur humbje peshe, kanë lindur Kam përjetuar stres të përditshëm ose kam pasur gjendje të ndryshme mjekësore. Sidoqoftë, për shkak të disa faktorëve, ndonjëherë mund të shndërrohet në humbje të tepërt të flokëve, dhe të shkaktoj edhe tullac. Por për fat të mirë ka disa mënyra të lehta dhe efektive për të ruajtur flokët tuaj dhe madje t'i bëni edhe më të fortë. Provoni ushqime që stimulojnë rritjen e flokëve. Dietat jo të mira mund të ndikojnë shumë në rënien e flokëve, por shtimi i produkteve të duhura në të mund të ndryshojë situatën. Ushqime të shkëlqyera që nxisin në rritjen e flokëve janë vezët, spinaqi, salmoni, avokado dhe mishi. Bëni flokëve maska me kombinime të ndryshme të vajrave. Maskat me kombinime të ndryshme të vajrëve ndihmojnë për të hequr tensionin dhe për të nxitur rritjen e flokëve në qelizat tuaja të lëkurës. Mund të përdorni vajin e rozmarinës, barbarozës dhe xhelin e aloe verës. Shmangni krejin e flokëve kur janë të lagura. Kreja e flokëve më njëherë, pasi ti keni larë, mund të shkaktojë dëme të konsiderueshme. Nëse vazhdoni ta bëni këtë, Kjo mund të qoj në humbje të flokve. Në vënd të kësaj, lini floko të thahen dhe më pas përdorni një krër me dhëm të gjërë për një fursh të but. Përdorni lëng qepësh. Era e saj mund të mos jetë shumë e këndshme, por lëngu i qepës së bashku me copat e ti mund të jetë një ndihm efektive për flokët. Lëngu i qepës përmban lëndu shqyese të cilat kur aplikohen në flok janë të dobishme për gjëndratë. Ajo kushëzon dhe nxit rritjen e flokëve. Shtoni çaj të gjelbër. Një nga burimet më të mëdha të antioksidantëve është çaji i shil, i cili njihet si një suplement që përdoret për trajtimin e problemeve të ndryshme shëndetësore. Madje mund të përdoret edhe për rigjenerimin e flokëve. Kontrolloni nivelet e vitaminës D. Konsultimi me mjekun tuaj dhe marrja e kontroleve të nevojshme mund të jetë e rëndësishme. Përdorimi i si suplementeve të vitaminës D të përshkruara nga mjeku juaj, mbajtja e një diete të shëndetshme dhe ekspozimi i diellit mund t'ju ndihmojë të trajtoni rënien e flokëve më shpejt sesa prisnit.